Edith, përshëndesë, çfarë zhvillimesh na vin? Nga Vlora ka kontrollen në gjitha call center-at e qytetit, është një operacion i cili ka nisur në orët e mëngjesit të sotëm dhe vijon ende. Në ambientet e komisariatit të Vlorës janë duke ardhur vazhdimisht automjete me persona të shoqëruar pikërisht nga call center-at e qytetit. Është ushtruar në hapat e para të këtij aksioni një kontroll pikërisht në një call center në lagjen Pavarësia që respektivisht është edhe call center i më i madh të paktën në qytetin e Vlorës dhe raportohet në 15 persona të shoqëruar të paktën brenda për brenda qytetit të Vlorës së pikërisht në call center-a të cilat prej vitesh ushtrojnë aktivitetin. Pjesa më e madhe të shoqëruarve janë femra, janë shoqëruar në komisariatin e Vlorës së pikërisht për të marrë në pyetje pasi dyshohet se që përsa i përket këtyre call center-ave të kenë ushtruar, të kenë kryer veprën kriminale të mashtrimit. Pritet ndërkohë nga policia e Vlorës në informacione nëse mes 15 personave të shoqëruar ka persona të cilat të jenë të arrestuar deri më tani ose jo. Gjithashtu në call center-at e qytetit të Vlorës nga video të cilat kanë mbritur në këto momente edhe në redaksi dallohet të fare qartë se janë ende në disa prej call center-ave të cilat të po marrin në lutje Vlorës po marrin provat e përkase. Janë sekuestruar dhe janë marrë provat përkase pikërisht nga kompjutera që punojnë në call center-at në fjalë, por gjithashtu janë marrë edhe kamerat e sigurisë nga të tjera call center-a. Pritet e informacionet të mëtejshme nga Blut e Vlorës të për të parë numërin total të personave të shoqëruar, por për të parë edhe nëse do të kemi ose jo persona të arrestuar. Mendohet se deri më tani nga burimet e policisë të Vlorës se që 10 prej tyre janë femra, ndërsa 5 janë meshkuj, të paktën janë administratorë të call center-ave ose persona përgjegjëse në këto të fundit. Pritet informacione të mëtejshme për të kuptuar pasi është një live i minutave të fundit dhe vinë vazhdimisht si që thash edhe në fillim të tjera portimit vinë vazhdimisht automjetet të bluve të Vlorës të cilat në brendësi të tyre kanë persona të shoqëruar që i drejtojnë komisariatit të Vlorës për të marrë në pyetje. Qartë, Edith, falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti në studio.